Alban Beqiri e mbyll në mënyrë të pazakontë aventurën e tij në lojrat mesdhetare të Algjerisë. Sportisti shqiptar garoi në kategorinë deri në 69 kg në disiplinën e boksit dhe tek ai shpresat për medalje ishin të mëdha. Alban Beqiri u ngjit në ring për duelin me algjerianin Jugurta Aitbeka, por në fillimin e raundit të tretë, ai e la duelin për shkak të një anshmërisë së gjyqtarëve në favor të Aitbekas. Stafi kuqezi, duke parë çfarë po ndodhi, vendosi tërheqjen e Beqirit nga gara në thirrjen. Juve turp në shenjë proteste për këtë një anshmëri të gjyqtarëve në gjykimin e tyre. Ndërkaq, pas ditën e së mërkurës u zhvillua finalja ushtrimeve mbi kalin me Doreza në gjimnastik, kur për delegacionin shqiptar garoi Matvej Petrov, gjimnasti rus që përfaqëson ngjyrat kuqezi në arenën ndërkombëtare. Për fat të keq nuk mundi të hyjë në zonën e medaljeve në këtë disiplinë, duke u renditur në vendin e 6 me 13.400 pikë, ndërkohë që medaljen e ardhe të argjend e fituan kroatët Zugec dhe Vlahek, ndërsa të bronzë të fitoi gjimnasti turk Ferhat Arican.